Zonja dhe zotrime, jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës, kam tëftuar ish-ministrin e punëve të jashtme, ish-kryetar parlamentin, fillimet e pluralizmit, ish-deputeti i Partisë Socialiste dhe ish-deputeti i Partisë Demokratike, zotin Kastrioti Islami. Do të diskutojmë me të për temat më të rëndësishme të politikës, por edhe për kodin zgjedhor. Do doja të ndalesha tek tema e ditës, që është çështja Tahiri. Si e komentoni, kemi 7 orë që janë tërhequr në dhomë gjykatësit dhe nuk po dilet në një vendim. Si ju duket kjo kohë zgjatje kaq e madhe dhe pse kaq gjatë për të marrë një vendim? Që unë nuk bëj pjesë në ata politikanë që mund të spekulojë, domethënë mendoj se duhet të pritur, është një vendim kompleks dhe i komplikuar edhe për ata gjyqtarë që e marrin këtë vendim. Në kushtet e Shqipërisë nuk është as pak e çuditshme që të ketë depresione nga më të ndryshmet. Natyrisht, unë shpresoj që të gjithë gjyqtarët do japin një vendim të drejtë dhe të saktë, konform akuzës që kanë ngritur prokuroria. Kështu që në këtë fazë duhet pritur dhe pak dhe nuk duhet abuzuar ose spekuluar me arsyet që pse po vonohen, se në fund fundit vonesa prej disa orësh nuk është një çështje shumë e rëndësishme. E rëndësishme është që vendimi të jetë i drejtë dhe i saktë. Po flasim për një çështje të rëndësishme, besoj. Po, vendimi duhet jetë i drejtë dhe i saktë. Për një çështje rëndësishme, prandaj me që është një çështje shumë rëndësishme, ka të bëjë, është nga të parat që bëhet fjalë për dënimin e një personi që ka qenë ish ministri i Brendshëm, që ka qenë bashkëpunëtori i ngushtë i Edi Ramës, që bëhet fjalë për një fenomen shumë të rëndë për Shqipërinë, lidhja e qeverisjes me krimin dhe me trafiqet, me trafikantët. A do të ishte kjo një kalë betejë e opozitës nëse do të mund të vërtetohej një fajësi e Tahirit dhe do të mund të vërtetoj akuza e saj për kanabizimin që Rama qëndron nga prapa. Si ju duket një lidhje e këtill? Pra, unë besoj se opozita një sër betejash që lidhen me dukurit negative të cilët ka shoqëruar qeverisja në Rama, i ka fituar. Beteja e pare fituar ka qenë ajo e dekriminalizimit, pra numri të konsiderushëm individësh me rekordet të të mërshme kriminale që janë futur në parlament nga Edi Rama, është një betejë e fituar që në 2014-ën. Pastaj është një betejë tjetër e madhe me oligarkinë, lidhjet e Ramës me oligarkinë, pra me korrupsionin e nivelit më të lartë. Dhe këtu do hapja një parantezë duke u mburrur me modesti për veten time, sepse unë kam qenë ai që në 2014-ën referuar një fjalimi të John Kerryt në samitin e Berlinit për çështjet e sigurisë globale, ai ngriti për herë të parë me një paragraf të veçantë shqetësimet që vinin për vendet e Evropës Lindore dhe të Ballkanit, që si duket interesat e korrupsionit dhe të oligarkisë kishin filluar prapë të ishin prezente të fuqishme. Dhe që nga ajo kohë ka kaluar 5 vjet e gjysmë, 5 vjet e 7 muaj, që çështja e oligarkisë tani është kthyer në fjalorin e medias, në fjalorin e politikës, në fjalorin e përditshëm e shumë radhë dhe domethënë edhe këtë betejë besoj që opozita me fakte, me denoncime e ka fituar. Tani jemi në një fazë ku duhet ngritur sistemi i drejtësisë reformuar dhe konkretisht do jetë një nga kushtet edhe për hapjen e negociatave, cilat me sa duket nuk do të hapen po plotësuar kushtet, një nga kushtet është Tahiri një peshk i madh. Sigurisht që është një peshk i madh. Është një peshk i madh. Është i madh, po jo i mjaftueshëm. Ka Tahiri edhe sot e ka thënë dhe vetë që un kam një shef. Dhe praktikisht Tahiri. Është kjo një gjuhë e koduar zoti Islami? Natyrisht Tahiri ka kohë që flet me gjuhë të koduar, por masi sa i thotë nuk flas me gjuhë të koduar, tregon që ka një tension, ka një frikë nga dënimi dhe natyrisht flet me gjuhë të koduar ku kodet janë për qytetarët, janë për ndërkombëtarët, janë për Edi Ramën, janë për bashkëpunëtorët e tij. Pra janë të disa fishta. Po janë të disa të shkollë. Jeni njohës i mbar politikës, por besoj se më së shumti edhe i Partisë Socialiste. Samir Tahiri ka patur poste të rëndësishme në qeveri, por gjithashtu edhe brenda Partisë Socialiste. Si do të mund të ndikonte një fajësi e Tahirit brenda Partisë Socialiste? A do të kemi përplasje rrymash sipas mendimit tuaj? Në rreth parë, Samir Tahiri nuk është një përfaqësues i Partisë Socialiste, është më tepër një përfaqësues i rilindjes. Pra, është i ardhur në Partinë Socialiste me ardhjen e rilindjes me nënkryer Ramën. Pra, është një antar i rëndësishëm i rilindjes, por që për shkak
edhe të luftës së brendshme të grupimeve të ndryshme brenda Rilindjes, sepse edhe Rilindja në kupolen e saj ka grupime të ndryshme, dhe për shkak të faktit që Sajmir Tahiri shkoi pak më larg dhe më shpejt tek fenomene që u bën të dukshme, se fenomenet janë aty dhe shefi edhe kryetari i gjithë këtyre dukurive që i koordinoni, nxiti, i orientoni, i konceptoni është Edi Rama. Si të shëra i pari në rjetën e 15. Por, kjo pasqyron disa aspekte. Aspekti parë është lidhet me Edi Ramën, e dyta, lufta e brëndshme midis grupimeve dhe klaneve të ndryshme brënda Rilindjes me fjalë, dhe e treta, presionin që bën komuniteti ndërkombëtar duke qenë të qartë se çfarë qeverisje dhe çfarë lidhje ka kjo qeverisje me krimin, me korrupsionin, me trafikun e shumë radh, për të filluar të veproj ai që quhet sistemi i ndëshkimit, sepse në qoftë se nuk do veproj sistemi i ndëshkimit, shumë vështirë që fenomene të tilla në Shqipëri të mos përsëriten, dhe duhet përfundimisht të iqet nga fjalori i shqiptarëve që një skandal 3 ditë dhe pastaj harrohet se vjen tjetri. Por kjo mund të ketë një impakt, vetëm Rilindja ka vazhduar të rënohet, dhe rënimin më të madh Rilindja e ka marrë me ndryshimet e fundit në qeveri, pra, si thua, brezi i parë i Rilindjes për shkak se Rama nuk arrindi dot më pas protestave të studentëve, kaloi në një fazë tjetër që është anonimati. Pra, kaloi në ministra që janë pjesë e filozofisë Rilindjes, po nuk ishin rritur me Rilinda si te e shtresës parë. Kështu që praktikisht tani një pjesë që është që ka dalë jashtë kësaj loje, pra shtresa e parë e Rilindave që e mbështetën Ramën, ka filluar të ndjehet një pjesë e friksuar nga ndëshkimi, një pjesë goditet dhe nga brenda, edhe Sajmir Tahiri është një nga ata që goditet edhe nga brenda dhe nga jashtë dhe për shkak të fenomeneve negative. Kryesoria është ai po goditet për shkak të fenomene negative dhe këtu është edhe roli i Ramës që herë mbron, herë lëshon, herë ka frikë, herë dhe prandaj po shihni frikën e Ramës zoti Islami. Sepse dalja e Tahirit, dalja e dosjeve të që po kërkohet dhe në kuadër të hapjes së negociatave për si thua, ndëshkimin atyre që kanë blerë vota dhe kanë koncernuar votuesit, dosje 184, 339 e shumë radhë, dhe del nga dalë, po vjen dhe në opinionin publik, qoftë nga deklaratat e koduara Tahirit, qoftë nga deklaratat e tjerëve, qoftë nga pozicionet që kanë marrë disa nga kryesorët që ishin qeverisjen e parë, në 4 vjeqare dhe disa edhe vitën e parë të Ramës, natyrisht kjo i krijon një farë frike sepse po rrënohet dhe figura e Ramës ose më saktë po ndriçohet se kush është Rama i vërtet. Dhe kjo zoti Islami, në qoftë se si me çka that, me të drejtë që Tahiri dërgon mesazhe të koduara, po Rama si e jep përgjigjen? Rama nuk ka nevojë të japi përgjigje publike sepse Rama tani kanë kontrol qeverinë, kanë kontrol paratinë, kanë kontrol median, kanë kontrol biznesin, po tenton të vënë kontrol, por që nuk e vendot spakun dhe gjykatën speciale, do më thënë, ai po mundohet të ketë një influencë, me gjithë se nga informacionet që ka mune, ai shumë i friksuar se kjo do meret në dorën e faktorit të rëndësishëm ndërkombëtar dhe është e vetmja pjesë që ai nuk e kontrollon dot dhe nuk e di se si. Pra ju keni besim që amerikanët nuk do t'ja lënë në dorë Ramës pakun? Unë kam shumë besim, do më thonë, sepse ndyshe do t'ishte një katastrofë për vëndin, në qofë se Rama do mërë dhe në dorë dhe spakun dhe gjukatën speciale. Por ka patur tentativa që Rama të marrë në dorë? Rama vazhdo. Ka që nga dita parë, sepse është këshiluar dhe me këshiltar dhe me vëndet, me dritus, të një ditë nivel, pra kryeministra dhe vëndeve tjera, të cilit i ka thënë ke kujdes me reformën drejtësisë, sepse në qofë se kontrolon ajo do të bjerë mbi ty. Dhe ky gjatë gjithë kohës është munduar qoftë me betingun, qoftë me ligjet, qoftë me përzgjedhjen, eliminimin e gjyqtarëve të caktuar, qoftë me futjen e gjyqtarëve të ri, por gjithçka tjetër është munduar që ta vëjë nën kontroll, mund të ketë bënë nën kontroll pjesën e drejtësisë që ka do të bëjë me njerëzit e thjeshtë, dhe kjo do të ishte një fatkeqësi e madhe për njerëzit e thjeshtë, sepse do vinë njerëz që janë, si thua, të përzgjedhur apo nga një sistem që është nën kontrollin politik të Ramës. Por të sistemi tjetër kam përshtypjen që sa do që është munduar
atë sistem që do ta, si thua, e kanë konceptuar, themeluar, ndërtuar dhe do ta bëjnë funksional partnerët kryesor, Gjermania dhe Shtetet Bashkuara kanë përshtypjen që ai nuk do ta ketë në dorë dhe aty e ka dhe frikën më të madhe dhe prandaj çdo degradim i imazhit apo çdo ndriçim i imazhit që vjen qoftë nga veprimi opozitës, por qoftë nga këto mesazhet e koduara, qoftë nga dënimet që vjen, se nuk deri dje Semir Tahiri ka qenë një figurë e promovuar dhe e lavdruar nga Rama në superlativ. Ka qenë një personazh që Rama e ka futur në zyrën ovale të presidentit të Shtetit Bashkuar të Amerikës, pa ndërkohë që Semir Tahiri rezulton në atë kohë që është futur në zyrën ovale, ka qenë i purgjuar nga italianët që në 2013-ën. Pra, një figurë e ndotur, të paktën nga ato që dim nga media, se duhet ta vërtetojë gjykata, është futur zyrën ovale, pra është një njeri, është një bashkëpunëtor shumë i ngushtë i Edi Ramës. Dhe goditja e këtij aq më tepër që Sajmir Tahiri gjatë gjithë kohës ka munduar të krijojë dhe idenë që unë kam dosje informacione, regjistrime, qoftë për njerëzit e Edi Ramës, qoftë për ministrat që ky i ka mbrojtur ai shumë rrat, të cilët ai krijon do të krijojë përshtypjen që nuk jam unë ai. Ktu është Edi Rama, gjithçka që kemi bërë ne kemi qenë në funksion të tij. Zoti Islami, ju keni qenë prezent në pika kyçe të tranzicionit shqiptar. I keni parë me sytë tuaj, keni qenë në postet larta, keni parë se si frynte era dhe se ku po shkohej. Ajo që do doja dija, a shihni një frym të re tashmë ose më sakt po frynë një erë e re me që e that dhe me spakun dhe sa e fort do të jetë kjo erë? Jo, Shqipëria ka dy lloj erë, është le ta themi që po frynë tani që në eksperiencën time është hera e parë që edhe unë i shikoj. Është rada e parë, është ajo e ndëshkimit që shpresohet, që ka qenë dhe një synim i partnerëve ndërkombëtar dhe unë kam një shpresë, ndoshta një pjesë e publikut do të më kritikoj për këtë që unë kam shpresë tek kjo gjë, se shumica e publikut nuk kanë shpresë tek kjo. Kjo është arsyeja që largohen masivisht, nuk kanë shpresë që do të vendoset një mekanizëm i ndershëm, i pa anshëm, i barabartë për të gjithë, për ndëshkimin e gjithë dukurive negative, po unë kam një shpresë, kurse pjesa tjetër është kriza politike, mbas disa ditësh mbushën 21 vjet që është hartuar kushtetuta e re e Shqipërisë. Në 98-ën ka përfunduar një fazë, le të themi Republika e parë demokratike e Shqipërisë, ishte nga 91-shin deri në 98-ën, e cila u qeverisë me atë që quhen dispozita kushtetuese. Pra zgjati rreth 8 vjet, 7-8 vjet. Tani kanë zgjat 21 vjet. Ka pasur gjatë gjithë kësaj kohe shumë kriza. Dhe është munduar politika të rregulloj krizat sepse krizat janë politike, janë institucionale, marrëdhëniet midis institucionale, janë kushtetuese. Këtë radhë është bërë shumë më rëndë, s'ka gjykatë kushtetuese, nuk bëhen zgjedhjet, bëhen zgjedhjet vendore vetëm me një parti e kështu me radhë, pra kriza është thelluar. Dhe herë të tjera kriza është zgjidhur domethënë me arnime të vogla, le të themi, ose me zgjidhje ad hoc. Këtë radhë kam përshtypjen që është momenti kur duhet menduar dhe kam përshtypjen unë vetë dhe bindjen e plot që ka ardhur koha për të ngritur Republikën e Tretë, le ta themi kështu në mënyrë figurative. Republika e Tretë do të thotë një konceptim i një kushtetute të re, një formatim i një kushtetute të re, ngritja një kushtetute të re me institucione që, si thua, përshkruhen dhe funksionojnë mbi bazën e pikërisht një kushtetute të re, me ekuilibra të ri midis institucioneve, me parimin, me zbatimin sa më të mirë të parimit të check and balance, pra edhe kontroll edhe baraspesh midis pushteteve. Dhe këtu në mënyrë konkrete mund thoja, për shembull, është prishur marrëdhënia e presidentit me parlamentin, marrëdhënia e presidentit me kryeministrin, marrëdhënia e kryeministrit me parlamentin, e shumë radhë dhe është hequr ajo kur është konceptuar kushtetuta, unë kam qenë në komision e kushtetutës dhe është konceptuar një kushtetutë që si thua roli kryesor dhe determinues dhe pesha kryesore do të jepet parlamentit, pa do jetë një republikë parlamentare, nuk do të jetë as presidenciale me president fort, as kancelareske si është Gjermania me kryeministër të fort, por do ta marri. Por çfarë kanë bërë liderat hileqar ballkanik dhe shqiptar? Kanë kapur partinë, duke kapur partinë kanë kapur majorancën, duke kapur majorancën kanë kapur parlamentin dhe pastaj kanë kapur gjithë institucionet. Kështu që
Kjo reformë e re duhet mendoj edhe për një element si do t'i adresoj, si do t'i korrigjoj pikërisht këtë lloj kapje të shtetit nëpërmjet partive. Pra, duhet të punoj shumë për të bërë më demokratike dhe më transparente veprimin partiak, sepse edhe këta individët me rekorde kriminale. Zoti Sami, flitet për një marrëveshje gjithëpërfshirëse. E zgjidh një marrëveshje gjithëpërfshirëse, sepse ju pak më herët thatë që këto marrëveshje thjesht i kanë rënuar. Unë mendoj që dhe kjo më bën, domethënë, një situatë në përgjithësi të turbullt, me shpresën që do ketë një zgjidhje, që kam përshtypjen që ky grupim politik dhe kjo klasë politike që për 21 vjet ndërtoi Republikën e dytë, të themi, kjo është tani në fazën që duhet të ndëshkohet, qoftë nga SPAK-u dhe nga kjo penalisht, qoftë të ndëshkohet nëpërmjet një kushtetute të re që, domethënë, mund të ketë njerëz me eksperiencë dhe njerëz të pasur që mund të mbijetojnë, po flas si grupim në përgjithësi. Për shembull, çfarë do mendoja unë, domethënë, mund të kishte kushtetuta e re, se nuk e zgjidh kjo me një marrëveshje midis dy grupimeve, të cilët, sidomos një grupim që është në fazën e ndëshkimit, siç është ai i rilindjes, do mendoja për shembull që nuk duhet lejuar për shembull më shumë se dy mandate në kryet një partie politike. Qoftë më i suksesshëm, sigurt të jetë më i suksesshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shembull, nuk lejohesh më shumë se dy mandate president. Kjo është figura më e rëndësishme në botë, bile. Kryeministri nuk duhet lejuar më shumë se sa dy mandate. Në Zvicër, për shembull, nuk lejohet më shumë se 2-3 mandate deputeti. Pra, nuk është çështja e sistemit, duhet proporcional majoritar, do ulem me jo, ka thënë Odiri, duhet bëjmë këto, të ulemi këtu, të bën replika dhe diversion të Auland Balla, jo kemi më të mirin, që nuk ka asnjë lloj kapaciteti Damian Gjiknuri për të marrë me reformën e shtetit, domethënë e kam pasur vartës në Partinë Socialiste. Pra nuk ka asnjë lloj, i vetmi mjeshtri e Damianit është të shkojë në Dibër të vjedhë votat, të shkojë në Mbror të bëjë të njëjtën punë. Kështu që praktikisht ka nevojë për. Po pse u dha atëherë sipas mendimit tuaj kryesimi i Komisionit për Reformën Zgjedhore? Se s'ka njëri tjetër. Edi Rama e ka ushtar të bindur atë, dhe prandaj u dha se cili ka mbetur në rilindje, s'ka mbetur më, dhe prandaj dhe u promovuar dhe u vu edhe ministër. Prandaj dhe u thirr nga Edi Rama në ekipin e vet, sepse është njeriu që i shërbente Edi Ramës, dhe Edi Rama ka një kompleks inferioriteti. Gjithë njerëzit i zgjedh me nivel më të ulët se sa niveli i tij intelektual, profesional, kapaciteti qeverisë shumë e radhë. Gjithë njerëzit që ka ai, unë kam thënë dhe parlament kur ka krijuar qeverinë e parë, këta individ, në njëri nga këta, jo të gjithë, mund të ishin në çdo lloj qeverie, po të gjithë bashk i lidh vetëm një element, klientelizmi, pra servilizmi ndaj Edi Ramës dhe niveli i paftësisë më i lartë se sa i Edi Rama, sepse Edi Rama nuk duron dot njerëz që kanë aftësi më të larta se sa ai. Pra brenda Partisë Socialiste ose jo, brenda rilindjes ju po thoni që Edi Rama nuk duron njerëz që janë nuk duron njerëz që nuk duron absolutisht. Do doja ti kthesha edhe një herë çështjes Tahiri për të ndalur si njohës i mirë i politikës që jeni. Samir Tahiri ditën e sot me foli me Kode ku tha për kryeministrin Edi Rama që e takova në Dajt, ndërkohë në një brenda kësaj deklarate në një syth në debatet brenda gjykatës ishte edhe një goditje për Fatmir Xhafajin. Si e komentoni një goditje të tillë? Pra, ose një mesazh i koduar. Gjatë gjithë saj kohe, Samir Tahiri ka dhënë disa mesazhe. Mesazhi i parë i koduar ishte para disa ditësh kur tha që më dënojnë mua që unë kam fletur me 140 euro, ndërkohë që tjerët kanë fletur me 900 euro. Qose ke parasysh. Ky mesazh ishte i dërguar si një predhë koduar ndaj Erion Veliajt në fakt. Pra sepse po personi që kishte për Veliaj. Absolutisht, nuk e kishte fare sepse ajo vajza nuk ka fletë me 900, ajo ka fletë me 700. Pra, edhe fraza që është zgjedhur është ishte Mazniku që kishte fletë me 900. Mazniku është krau i djathtë, është pjesë e mjaftit. Dhe armiqt kryesor në rilindje të Samir Tahirit janë grupi i Erion Veliajt. Dhe ai dërgoi një mesazh, po ju po ndoni të eliminoni. Madje edhe sot po e njëjta gjë, edhe Fatmir Xhafa është pjesë, është bashkuar këtij grupi që kur ka ikur nga qeveria. Pra është bërë pjesë e grupit Erion Veliajt dhe ky i dërgon një mesazh ju, po ma bëni këtë të zezë. Dërgon dhe një mesazh tjetër, pamasi se është mundohet ta kamuflojë edhe për Edi Ramën. Kujdes, domethënë ruaj ekuilibrat midis këtyre dy grupimeve kur thotë që vëllezërit shumës e tyre, pra nuk thot vllai i njërit nga këta. Kështu që praktikisht Samir Tahiri sot i ka dhënë mesazh përsëri Erion Veliajt ose grupit Erion Veliajt ose grupit të kundërshtarëve, po që drejtohen nga Erion Veliajt, sepse
konkurenca e Sajmir Tahirit me Erion Velinën është për trashëgimtarin, kush do jetë trashëgimtari, dhe Rama është munduar gjatë gjithë kohës që ka qenë i fuqishëm, të mbaj, si tu ashtë, nën hyqëm. Si pas kësaj që ju po thoni, do doja një pyetje në formë metaforike. Fati i Tahirit po vendoset të këto grupe, apo po vendoset në gjykatë? Qfar po ndodhë? Si e komentoni? Sho, edhe njërë tjetër thash, Tahiri i ka bërë zulumet e ti. Edhe si kur mos ishin këto grupe, duhej të ndëshkoj, por këto grupe i kanë shtuar agresivitetin dhe luftën e brëndshme Tahirit. Sepse Tahiri ka qenë një nga personajet që ndërronte dhe kishte ambicien bashkë me Erion Velinë për të bërë trashëgimtar të Ramës kur Rama të lëshon dhe vetë. Pra, ishin ambiciozë, mendonin të bëshin trashëgimtar, por nuk i dilin Ramës para, sepse e dinin që duke i dalë para Ramës me këta ambicje, Rama do i këpuste kokën. Mi po tani që Rama po dopsohet. Dhe ku e shihni ju pikat në cilat Rama po dopsohet? Sepse Rama dal nga dal, fakti, po t'ishte i fort, nuk do bënde zjedhe me një partije, do bënde zjedhe, po t'ishte, do thënë, Rama, si tu ashtë, po i ndroj kjeverin, pa thënë asë një arsye, se ndroj gjithë kjeverin. Ju si socialisti vjetër, jeni knaqur nga ndryshimet? Në cilë ndryshimet? Ndryshimet brënda rilindje, si që pat, ndryshimet e reja? Unë jam komplet kundër rilindje, se këtë ndryshimet. Unë jam shumë i knaqur. A njënin do këndë nga ato që janë? Unë jam shumë i knaqur që rilindja po degradon ashtu që e kam parashikuar. Unë e kam parashikuar para 7-8 vjetër që rilindja do degradojnë, do degeneroj, do kalbizohet në këtë mënyrë. Jam relativisht, më vjen keq ta them, sepse kjo është qeverisja e vendit tim dhe qytetarëve të mi, dhe qytetarët prandaj po ikin, po jam i lumtur që e kam parashikuar këtë lloj, që e kam parashikuar, nuk e kam stimuluar unë. Unë e kam kritikuar për ta penguar, ata skandash kam vazhduar rrugën e tyre. Pra, nuk më habit mua ky fakt që rilindja po ecën në këtë rrugë dhe po domethënë e kanë ndërtuar ndërtesën që në fillim e kanë ndërtuar gabim. Është një ndërtesë me përjashtimin. Shumë, Partia Socialiste, kur ka ardhe Edi Rama, ka pas 20 profesor të mbaruar me doktorata në perëndim, në Itali, në Suedi, në Francë, gjithë ndemirat. Sa janë sot? Dhe sot janë zero, dhe sot e akoma nuk janë mbaruar numri kriminelleve, dhe është zëvëndësuar me njërë sa ka e ardhe në 2013 me 20 kriminelle në parlament. A mund të kënë qënë Rama shpesher... Kryeministri Edi Rama shpesher shfaqsohet se nuk e dinte për shembull për Valdrin Pjetrin e këto të tjerët. Sipas mendimit tuaj, për sa kohë keni bashkëpunuar, a mendoni se e di një gjë tjetër? Gënjeshtar, un kam qenë aty kur ai e ka pasur strategji. Un do vin në pushtet me kriminalet të veshur me kostum politik dhe do t'i zbatoj fillimisht në zonat e Veriut dhe zonat Bastion Partisë Demokratike, sepse atje nuk kam mënyrë tjetër për ta mundur Saliun. Kjo është thënë në trajt eksplicite dhe kjo është filozofia e tij. Dhe nuk ka asnjë lloj mundësie që kjo të dalë jashtë vëmendjes së tij. Madje ai kudo që shkon në këto zonat, pyet kush është i fortë këtu, kush është ai i zoti që mund të blej vota ose mund të kërcënojë, dhe i thon ata është filani. Ma sillni këtu, thotë, dhe rri me atë, thotë ju ikni, s'kam punë më me ju. Pra, kjo është një filozofi e konceptuar prej tij, e organizuar prej tij, e orkestruar prej tij dhe e zbatuar deri në fund. Po si mund goditet kjo lloj filozofie, zoti islami? Kjo goditet duke larguar Edi Ramës, s'ka më. Kjo filozofi duke zhveshur atë dal nga dal, ndërkombëtarët naturisht, po të shikosh nën kushtet, po mundohet dhe ta zhveshin. Ndërkombëtarët kanë stil tjetër, sepse nuk i ndodh kjo gjë që ka shkuar në kaqjë ekstrem, nuk ndodh në Gjermani, nuk ndodh në Francë. Kam qenë në Francë, kam qenë 5 vjet. Kam qenë raporteri i Këshillit Evropës në Gjeorgji etj. Nuk ndodh në vende tjera. Po si po e zhveshin ndërkombëtarët? Ndërkombëtarët po e zhveshin. Do bëhet spaku, spakun e ka ndorë. Do dënohet Sajmir Tahiri, do dënohet dosja 339 Damian Gjiknuri, do dënohet tjetëri, do dënohet këta, do dënohet ata, po i përjashtojnë, largohen kriminelet, të gjendet kush ka vjedh votat, ja këto janë ato me fjallë që po bëhet ndërkombëtarët. Në qofë se do të gjenim një epitet, do të ishte e mbreti Lakuriq, pra të eqim të gjitha... Pra, dal nga dal, do më thonë, ndërkombëtarët, si tu ashtë bëjnë, si tu ashtë zbërthimin e një të keqe, duke e zhveshur gradualisht. Kurse në Shqipëri që e keqe është bërë shumë e madhe, me ndohet që ta godasin totalisht. Besoj që do shkohet e më shumë të skenari ndërkombëtarë, që dal nga dal, do të zhvisha, dhe do vinë një moment që do bëhen zgjedhje dhe Rama nuk do të ketë më dot kriminal, nuk do të ketë më hajdut, se nuk do e lojnë, do jetë në ndryqimin e ndërkombëtarëve,
do jetë të dënuar Samir Tahiri, do jetë të dënuar Damian Gjiknuri, do jetë të dënuar X-i, Y-ku, e kështu me radhë, mos marr unë emra se nuk jam unë prokuror. Po mirë, nëse i shohim këto të dënuar atëherë, nuk do jetë më Baldin Pietri, nuk do jetë më ky Baba. Po e marrim për të mirëqenë këtë lloj fakti. Sipas jush, do të shkojmë zgjedhjen 2021-shin apo do të kemi zgjedhje më herët? Këtë nuk e them dot, se kjo është unë vetë do të kërkoja zgjedhje të parakoshme sa më të shpejta, sepse kriza po thellohet çdo ditë. Dhe kriza nuk është thjesht loj politike e klaneve në Samir Tahiri, Erjon Belijaj, Edi Rama, Damian Gjiknuri, etjere, etjere. Nuk është loj e këtyre. Këta mund të bëjnë lojen, kjo është në kurrisë të shqiptarëve. Shqiptarët po ikin sepse nuk kanë zgjedhje. Nuk funksionon çështja e tarifave e universitetit, nuk funksionon çështja e shëndetësisë, nuk funksionon çështja e pensioneve. Korrupsion shumë i madh me bizneset, po të shikojmë, domethënë, nga brenda po del që një firmë ka bërë korrupsion me këtë, duhet ikë ky zyrtar, duhet ikë ai ministër e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto janë në kurrisë të mirëqenies dhe jetës së shqiptarëve. Në fund fundit qeverisja dhe të gjitha këto, jo GDP-ja, jo rritja, jo këto janë si jetojnë njerëzit, se jeta e njeriu është 67 vjeç, jeton mirë apo s'jeton mirë, në fund fundit nuk i duhen shumë gjitha këto që bëhen në propagandë. Dhe në këtë kuptim të kuptim, unë shpresoj që të ketë një zgjidhje sa më shpejt, dhe e zgjidhja e shpejt është zgjidhjet e parakoshme. Do ishte mirë të bëshin sa më shpejt, kur më shpejt, qoftë dhe mas 3 muajsh, po edhe në qoftë se bëhen pranverën e ardhshme. A i fiton prapë me këtë kod, Rama? Jo, Rama i nuk është puna me kodin. Kodi, do më thënë... Mose me këtë formula, nuk e di. është dënë, nga ndërkombëtarët, është dënë detyra, janë dhënë disa detyra, dhe duhen lexuar integralisht ato 9 kushta, 12 ca po bëhen. Sepse ndërkombëtarët realisht nuk do t'i hapin negociatat me Shqipërinë. Pra ju thoni që ndërkombëtarët nuk i hapin në tetor, nuk marrin një okay në tetor. Edhe njëherë, domethënë ndërkombëtarët nga analiza që i kanë bërë, mos tregojmë naiv. E din shumë mirë se ç'a ndodh Shqipëri, e din më mirë se sa ju dhe unë bile. Sepse ata kanë një informacion shumë më të madh nga gjithë, kanë informacion dhe nga ju dhe nga unë dhe nga tjerë, por kanë dhe informacionet e veta. Pra e kanë situatën shumë të qartë. Dhe ka ndodhur 3 vjet rresht që komisarja Mogherini bën raport mirë dhe ata e grisin raportin dhe i thonë jo, nuk do futet. Po ç'ishte ky okay atëherë që solli Donald Tusk në Tiranë, që hapini negociatat? A është gjuhë diplomatike se keni qenë dhe ministër jashtëm apo është thjesht po na mbajnë në Tiranë? Do vjedhë kjo. Pra në çdo vit këto 3 vitet e fundit, po edhe 3 vjet para kur Rama e bllokoi, domethënë mesazhi është që dera e Europës është e hapur. Ne i duam popullin shqiptar, se shqiptarët janë europian, e kështu me radhë. Por, kur vjen puna për t'i pranuar në familjen e tyre, thonë jo, prit se si kanë plotësuar detyrat. Dhe praktikisht negociatat është, se mund të ndodhe edhe si rasti i Turqisë, hapen negociatat dhe vazhdojnë shumë gjatë. Por edhe këtë gjë nuk e bëjnë, sepse kanë një problem me elektoratin e tyre. Elektorati i tyre, një vend ku flitet për korrupsion, ku flitet për kriminal, që lëvizin, bëjnë trafikje në vendet e tyre, ka një impakt. Dhe kjo kanë zitur forcat ekstremit të djatë të rriten për shkak të një politike zgjerimit të pamenduar mirë nga ana e forcave të qendrës. Dhe prandaj edhe ata kanë filluar të tregojnë të kujdesshëm. Mirë po, çfarë ka ndodhur me rastin e Shqipërisë? Pa e dinë shumë mirë ku është Shqipëria, atëherë duke qenë se Maqedonia ka bërë një hap para, dhe hapi para janë dy gjërat, ka zëvendësuar Gruevskin me Zajevin, dhe e dyta ka bërë një marrëveshje me Greqinë, pra ka dhënë shenja që mundet të menaxhoj situata të vështira. Kush janë situatat e vështira? Situatat e vështira janë një, ndrimi i pushtetit, pra është ndruar një pushtet i Gruevskit, autoritar, i korruptuar, i kështu me radhë, është ndryshuar, pra e ka dhënë këtë shenjë. Dhe e dyta, të merren vesh ose brenda ose jashtë. Ata janë marrë vesh me Fqinjin, po edhe jashtë janë marrë vesh shqiptarët me Maqedonin. Këto janë tre leksionet shumë të vështira të demokracisë. Dhe prandaj, dhe ata i kanë vënë një nga kushtet e Shqipërisë, që merru një vesh, dhe reforma zgjedhore është vënë më tepër për të marrë vesh, se sa ata e dinë shumë mirë që reforma zgjedhore është një pjesë shumë e vogël, që edhe po s'u bë, zgjedhjet nuk është se prishin nga mungesa e reformës. Pra, si me këtë që thoni, reforma zgjedhore do të kushtëzojë më shumë një dialog, se sa qëndron brenda vetes si formalitet zgjedhore. I ka të dyja brenda, por kryesisht ka çështjen e dialogut. Pra duhet bërë një dialog. Pra nuk është substanca e reformës zgjedhore ajo që është e rëndësishme për një europian, por është më tepër sepse nëse në një familje zihen dy vëllezër, zihet babai me djalin ose vajza me djalin etj., është shumë e rëndësishme që të komunikojnë dhe të gjejnë se nuk do vi njëri, do vi thotë ka të drejtë babai ose ka të drejtë djali.
nuk vjen njëri nga jashtë, se po tha, ti mund të thosh unë s'të njoftë, çfarë bëhet në këtë rast? Ja do vinte njëri do thoshe, ka drejt Rama ose ka drejt ky. Dhe është provuar kjo. Një ambasador mban anën e PD-s e shan Rama, mban anën e Ramës e shan PD-ja. Kështu që praktikisht ata kanë hequr dorë nga kjo punë, thotë uluni, zgjidheni, zgjidheni, sa më mirë ta zgjidhni, aq më shpejt do ecni. Do ecni ngadalë me probleme, do ecni më ngadalë. Dhe në këtë kuptim, ata kanë arritur në konkluzionin që Shqipëria nuk e meriton të hapi negociatat, por nuk do japim këtë mesazh. Do të themi që negociatat nuk do hapen deri atëherë kur të plotësojnë kushtet. Rama do ta paraqesë negociatat u hapën me kushte. Po, me kusht, zë më thonë u hapën. Pra, këtu kemi dy konkurojnë dy opsione, nuk u hapën derisa të plotësojnë kushtet, apo u hapën me kushte. Po, po realisht, realisht nuk do hapen derisa të plotësojnë kushtet. Ta marrim hipotetikisht në një pikë. E zejmë se Semir Tahiri të nohet, merë një vendim gjukata, a i prezumohet i pafajshëm dherin qastin që një organ gjyqësor jep vendimin, dhe Rama këtë e shetë, si kur thot, reforma ndrejtësi, po jep frytet e saj, ajo që folën ndërkomtarët peshqit e mdhenjë, ish ambasadori Lu po fillon të zbatohet, a mendon se ndërkomtarët do të fillojnë të ndryshojnë qasje në këtë lloj rasti? Ndërkomtarët dhe njërë tjetër, përsëris, e kanë shumë qartë situatën Shqipëri. Pra, nuk i hajnë do të mashtrimet e Ramës që bën sigur e dërnon sa i mirin 12 vjetë, po i ullet në 8 vjetë, po i hikë dhe një treta, pasaj shko në apel dhe ullet dhe njërë tjetër, kur Merkel e ka marrë vendime dhe këj bën hile. Këtë hile nuk e ahet do të Rama, e para. Pra këtë janë hile për ne, nuk janë për ato. Rama do mundohet të i bëj këto hile, por nuk e ahet do të atyre. Këto janë hile që mund t'i hajnë, dhe këto edhe shqiptarët nuk i hajnë më, i hajnë vetëm militantët kur zihen në të kafet e fshatit, një militant që ishte i PS-s e ha, dhe zihet me një militant PD-s dhe i thotë, pesa mirë të bëri Rama, i thotë, ajo, gënjeu Rama, është një hile, dhe më tepër është për ata, se sa është për ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët është nuk e hajnë këtë lloj hile. E kanë shumë të qartë, dhe për më tepër, ka 12 kushte integrale, edhe si kur të hajnë këtë hile, që nuk e hanë, e si kur të hajnë këtë, thonë e para do dënohen dosja 339, kush ka këdhe të tjera. E dyta është do dënohen 184, 184. E tjera do ngresh gjykatën kushtetuese. Gjykata kushtetuese dhe vendimi për vendoret, vendimi për vendoret, po 30 qershori. Do të shihet, po. 30 qershori është gjykata e lartë, pra dhe do ta monitorojmë. Në qoftë se Rama e dënon Tahirin, në qoftë se Rama dënon 339, në qoftë se Rama dënon 184, në qoftë se Rama respekton një gjykatë kushtetuese të pambarur, në qoftë se Rama një gjykatë lartë të pambarur. Pra ju si thot dhe më herët, Rama zhvesh veten në këtë. Pra në qoftë se ndërkombëtarët arrin dhe kanë në test dhe e zhveshin, pastaj do vinë zgjedhjet. Dhe do vinë zgjedhjet dhe Rama nuk bën më dot asnjë nga këto, dhe kështu që praktikisht ai do mundet sepse është në kushte që vetë ai nuk fiton, prandaj i bën gjitha këto veprime. Zoti Islami, të falenderoj që ishit sot i pranishëm në studion e Ora News, ishim për të folur sa i përket zhvillimeve politike në vend. Ju falenderoj, të nderuar teleshikues.